Se ne kejt mirë. O, ma ma varë mu, o, s'ka nevoj me ma varë ti, o, goce. O, qa, ma qa, goce, mu tëmë. O, hiq, e shok, hiq, hiq. Se goce nuk mund të qëtë goce ty. S'ka marë të këtu, asë për ty, asë për hiq, për ty s'merë farë, se marë jashtë. O, jo, Martina, se s'ke ardhë, ri të regovë ftyrën të andë, më rrimë, më rrimë, më rrimë, rrimë, më rrimë, më rrimë, më rrimë, më Çelbe dhomën këtyre. Ajo ftyrë çelbe. Çfarë dolën nga dhoma? Dolare çish nuk dola. S'mlan më. Ata fletë prap. Dola nga krau tjetër, i gande. Supozohet sikur e çelba dhomën, se s'fletë. Jo supozohet, ai çelbi, se po supozon. Është është vërtet. Çelbi, po vjen derë. Dola era kordi. Shumë. Okej. Po vjen derë. Shko shumë. Tani e sot që jashtë mund lava. Po vjen derë, po. Po vjen derë. Shko shumë. Jo më us po të riafër të më kërkon. Sipas parashikimeve të mundit. Jo, sipas parashikimeve të mundit të të gjë të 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 Smur janë da. Kështu se janë smur, ja, ja, me bo... Po, drejtore, është e vërtet. Po, mirë, falimderit që më dhjetë, që shumë kam besim të këto fjallët e tua, isha la e të gjojnë të gjithë. A shumë e vërtet, drejtore. Fjallën e drejtorit, se një ditë më bësh drejtor. Po, me ambicë bësh drejtor kur ke një pasyrë të pasër, jo. Është e vërtet, shumë. Kur e ke pasyrën me zhullë, e këmëtan? Është e vërtet. I kam gjitha kushtet për me u bë drejtore. Normal se kur një femër se kap do të nuk e bish do të... O, zoti ma me t'kap ty që s'ka lën një i pa kap ty, me imaginoj me t'kap për. S'ka problem. Po, i së shof vendim, më vla, se po ma thot troq. Së shof vendim, po mi thot dhe po ja thot, po është e vërtet, bra. Egzon, kjo i tha... O, Egzon, ki ko drejt, në këtë mirë, se kjo i tha ma heret që punu strip edhe i këtë bërë. Po ka punu pëse, që ka në... Po s'ka punu Kjo i ka kështu i bërë. Jo, jo, si kam punë, jo, pyte se për manda. Wow, jo, jo, mrapsh tash, mrapsh. E shka i bja jo? Mrapsh. Jo, mrapsh. Jo, mrapsh, jo, për ma fjallë banale se për manda. Fa shakolidhe që ka punu, më s'ki punu. Jo, mrapsh, fjallë banale se për manda. Cavi, cavi, thonë. Po, po, e më ka dita, shumë ka dita. Jo, ma e nga herat e ben për sport. Shumë për prak një, valoj. Na, së goj e ben në her për sport atë gjej. Bën allo tema. Kush mu ka hije se janë femër? Po si, parë jemi me shit vete tonë, shkaj të bërë. Jo, jo, s'ka lidhje, se kuptuat fare ma vete. Po, ke ka hi, o fema. Pa ti si t'hish aty ki me shit vete, bachore. Jo, jo, se kuptuat vete i lindzi. 30-50 mil lek, 100 mil lek, aja qështu. Jo, jo, e ke ka bimu për vete t'ilis jam shit në her me lek, se kam pas reklamat e Instagramit. Po qa reklamat? Po qa reklamat? Po qa reklamat? Gjitha. A di me gos makinës të? Po ka mu kërë, vetë. Po ka një kërë, pa dyrë. Po, pa dyrë ka. Me zjecën. Ma leni mërso është nga ishë një bosa për pranoja dhe hecë. Pse ta pranoj? Njerëzit e din që unë kam për reklamat pa para një Instagram e tita. Njerëzit e din, a doli live a i tjetëri shoku x-i dhe sa ti ke punur në bisus. Kush është? Ti. Kush shoku doli? Po, mërë shoku x-i. Ti e ke parë vetë me sytë e tu? Po. Ke qënë vetë? Po. E kam parë, e ka parë a shoqa ime.